Përshëndetje dashur teleshikues, rikthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të folur në fakt jo mbi temat politike. Dhe pse gjatë gjithë ditës sot me fakt ka pasur përplasje dhe brenda Partisë Demokratike, por dhe me ngjarjet që po zhvillohen, në fakt gjatë ditës sot me ka vendosur të kushtoj një pjesë të emisionit dhe pjesë më të rëndësishme një njeriu i cili në fakt ka dhënë shumë për Shqipërinë. Jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Kosovën. Në fakt, sot fati ti ndodhet pas hekurave për arsye të një shkrimi. Janë shumë pikpyetje mbi mënyrën e arrestimit, ka shumë pikpyetje mbi mënyrën se si është vepruar dhe pse do duhet sot për një shkrim, për fjalën e lirë mbi të gjitha, ish luftari UÇK-s, Dritan Goxha gjendet pas hekurave. Për të folur për të çështjen, po dhe për të prekur tematika tjera, kemi të ftuar në studio, kolonelin Is Zëvëns, shefin e shtabit të UÇK-s, zotin Dilaver Goxhaj dhe babajn e Dritan Goxhaj. Zoti Goxhaj, përshëndetje. Faleminderit, mirëse u gjeta. Zoti Goxhaj, ju nuk keni shumë nevojë për prezantim, ashtu siç nuk ka dhe djali juaj, sepse ju i keni dhënë me vepra dhe e keni treguar me vepra dhe atë dashurinë për këtë vend, dhe pse sot a priori nga klasa politike dhe nga shoqata cilat janë krijuara, duket se e kanë harruar të kontribut, apo e kanë harruar veprën e madhe që kanë bërë luftarët e UÇK-s duke ju arrestuar djalin. Por, ajo që unë do doja ta nisja është fakt, do doja dhe për teleshikusit, po dhe për veten time, sepse dhe unë vetë kërkoj sa më shumë informacion për dritarin duke qenë se është një njeri, ashtu si që dhe ju, ka luftuar duke sakrifikuar gjithçka, ka dhënë gjithçka për këtë vend dhe sot familja juaj mbi të gjitha gjendet në një pozitë vështirë. Dritani si gjendet sot? Si është keni komunikuar? Dritani është i qetë. E kam thënë dhe në disa intervistat të më hershme, pra sy sepse nuk ka bërë asnjë lloj krimi, përkundrazi, e ka vazhduar luftën për mbrojtjen e UÇK-s, jo këta 20 vjet, po edhe tani që është në burg, ka bërë shkrime vazhdimisht për mbrojtjen e shtetit shqiptar të Kosovës. Dhe Dritani e quan absurd, një absurditet, siç e ka quajtur absurditet edhe krimin e gjykatës speciale të Kosovës nga ana e parlamentit të Kosovës. Prandaj është i qetë dhe ka besim të drejtësia. Por pavarësisht se unë nuk i them, tek ne na është lëkundur, ne si familje na është lëkundur besimi të drejtësia, për dhe të më rësujë, sepse gjykata e Tiranës ka vepruar me një shpejtësi maramëndëse. Gjykata në Shqipëri, ne dim të gjithë jemi dëshmitar që vazhdojmë me vite të tëra. Kurse gjykimi për ekstradimin me çdo kusht dhe sa më shpejt të Dritan Goxhajt në Hagë ka një shpejtësi që ka thyer tëra rekordet. Dhe për këtë neve na është lëkundur besimi në drejtësinë shqiptare si familje. Tashmë Dritani gjendet në paraburgim, gjendet në Tiranë apo sepse ju e odhët në, dhe tashmë do vazhdojnë një shkallë të tjera, sepse një shkallë e lejoj që të vazhdoj me ekstradimi. Konkretisht, qëfar hapash ju po nërmini? Mbrojtësit e Dritanit, avokatët mbrojtës, kanë këmgullur dhe është merit e atyre që Dritani nuk është ekstraduar ende. Sepse drejtësia, si kundur thash, donde të ekstradonde, jo të ekstradonde, po të rëmbenin. Ata erdhen dhe kishin bërë gati dhe avionin që të rëmbenin nga shtëpia të çonin direkt në Hagë. Por, falë aftësis të avokatit mbrojtës, në mënyrë veçantë të Bashkim Nikollës, i cili është një avokat me shumë përvojë, sepse ka qenë hetus, ka qenë prokuror, ka qenë mbi 10 vjet pedagog për drejtësinë dhe falë zotësisë tia, e me këtë rast, e falënderoj në këtë aspekt, edhe me këtë rast, Dritani është në burgun e Tiranës.
dhe e veçanta e gjyqit të Tiranës, ku përfaqësuese e gjykatës ishte Alma Kolgjoka, dhe përfaqësuesi prokurorisë së Tiranës, një Yllip Pjetërnikaj. Ata këm, në të 5 gjyqet janë bërë, në të 5 gjyqet kanë vendosur ta ekstradonin me çdo kusht. Ta banin arrest dhe ta ekstradonin. Dhe, kur mbrojtja paraqiste argumentin shkën ligjor, që ai nuk duhet mbahet as një minutë, çuditërisht, vendimi i gjykatës ishte kërkesa e mbrojtjes nuk mbështetet në ligje. Kur duke i thënë nenin kaq, të kodit për procedurës penale, apo në nënën kaq të kodit penal, apo në nënën kaq të kushtetutës Shqipërisë, ata i thoshin se mbështetet në ligje. Dhe unë i kam bërë një studim, jam detyruar që të lexoj edhe kodin penal, kodin e procedurës penale dhe kodin e dhe kushtetutën e Shqipërisë dhe më rezulton. Gjykata e Tiranës e shkallës parë penale e ka del 10-10 nenet të kushtetutës kundër kushtetutës. Dhe në këto dy kodet më del 26 herë në kundërshtim me ligjet e përshkruara në kodin penal dhe në kodin e procedurës penale. Dhe kjo më befason që si është mundur kjo gjykatë u thot avokatit që nuk e mbështet në ligje. Marrim me të thjeshtën. Kodi penal dhe kodi procedurës penale thonë që mbasi mbaron afati i burgimit që ishte 40 ditë që e kishte ndërguar, në qoftë se nuk ka akte të reja nga prokuroria, lirohet. U mbushën 40 ditë, u bë gjyqi dhe i thanë, jo, nuk mbështetet në ligj. Por i tha avokati, po jam, e thot, ja ku është ligji. Kjo ka qenë pikpyetja e madhe, ne jemi munduar të diskutojmë me avokatin se është një pikpyetje e madhe kjo, që do duhej. Pra kjo tregon që unë jam ushtarak me profesion, dhe ne e kishim në rregullore dhe në artin ushtarak, që në luft urdhën është ligj, por nuk më shkon të mëndja kur që edhe në drejtësi urdhën që nga ligj. Kolonel, s'po ju drejtojmë me Zoti Goxha, ju ma lejojmë se edhe për te i respekti që kam për ju dhe për veprën tuaj. Dritani është arrestuar për një shkrim. Kjo është. Çfarë fliti në atë shkrim, sepse Dritanin, unë kam pasur vetë ftuar disa herë, Dritani ka dhënë analiza, ka bërë shkrime dhe kjo është fjalë e lirë. Si e shpjegojnë këtë? Ky nuk është shkrimi as i parë, as i fundit. Dritani ka bërë shkrime prej mbarimit luftës. Dhe unë këtu kam marrë disa nga shkrimet e tij, qysh kur u krijua gjykata speciale. Në shkrimin për të cilin e lëshuar flet arresti, quhet Mamadheu, ushtria shqiptare e Kosovës dhe gjykata speciale. Midis të tjerave, ai në këtë shkrim nxjerr emrat, jo nxjerr, po i boton se ata emra njihen, dihen në gjithë Kosovën, diheshin dhe dihen, që kanë qenë dëshmitar të fshehtë. Dhe nxjerr emrat e këtyre 5 dëshmitarëve të fshehtë dhe një dëshmitar i mbrojtur nga Shkodra, por tani i mbrojtur në Kanada, që këta kanë dëshmuar për Salim Mustafën, e cili u dënoi 26 vjet, është i pari që i pritet dënimi në 26 vjet me këta dëshmitar të fshehtë. Dhe më bën përshtypje që kjo gjykat ose prokuroria, gjykatë speciale, i mbështetet vetëm me këtë ligj, në këtë shkrim të Dritanit. Që ata emra thash, ata i dinte dhe i di gjithë populli i Kosovës. Por në vitin 2019 Dritani ka botuar dhe një shkrim tjetër me titull Dëshmitarët entuziast në prokurorinë speciale çojnë ujë në mullirin e armikut të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pse e thot kështu? Ai thot, më bën habitem, thot, si është e mundur këta dëshmitarë shkojnë me dëshirë në prokurori, jo në gjykat, po në prokurori, po prokuroria është hetusia. Si mund të vesh në hetusi, të dëshirë, të vesh të dëshmosh
Păi njeriu dëshmon për atë që ka parë dhe ka dëgjuar. Pse do dëshmosh fshehura? Dhe u thot shprehmish kështu. Vetëm një nga të gjithë këta që janë thirrur thërriten nga prokuroria dhe ata vjen e dëshmojnë. I vetëmi njëri që e hodhi në gjyq prokurorin speciale. Dhe nuk i vajtin për dëshmi. Ky është ish komandanti i batalionit të mbrojtjes të shtabit përgjithshëm. Quhet Mahir Hasani. Dhe ky më njëherë hodhi në gjyq prokurorin speciale që me shtë drejtë ti mua më thret të vjen të dëshmoj. Kur unë s'kam që dëshmoj. Dhe fitoj gjyqin. Të shni, me thjesht afare, dhe çfarë u thot ky dritani? U thot, dëshmitar do thot, dhe dëshmosh për diçka që ke dijeni, që ke parë, ose ke dëgjuar. Të posh një apo dy prova për të vërtetën, për të vërtetën. Dhe këtë lloj dëshmie, këta dëshmitar thot, po na e shesin për patriotizëm. Dhe për këtë, dritani thot, pse nuk marrin shembull thot nga Afrika e Jugut, e cila të gjithë viktimat që kanë ankesa që janë persekutuar, dalin publikisht dhe viktima përballet me atë të cilin akuzon. Pse të bënë fshehura këto? Dhe për këto po janë ngritur pikpyetje në fakt kolonel për këtë dëshmitarin e fshehtë, sepse nuk ka dëshmitar të mbrojtur, por kjo do duhet që dhe njerëzit të ballafaqohet, sepse është një dëshmi. Po s'ka pra kjo pra dritani ka bërë disa shkrime dhe për këto arrestohet. Edhe për më shumë që ne kemi ftuar shpesh herë si ekspert, edhe për çështje sigurie, por dhe për tematika kombëtare, duke qenë se ai ka dhënë kontributin e vet. Dhe pjesë shpesh herë ka bërë dhe gazetari investigative. Po. Dhe kjo nuk mundet që tashmë i bie që për lirinë e fjalës ti të cënohesh. Dhe është në kundërshtim me kushtetutën. Madje avokati i tha trupit gjykus. I tha në gjykin e ditë. I tha zonja gjykatëse, ti ke thyer kushtetutën e Shqipërisë se ka arrestuar një gazetar. Dhe kjo është vepër penale për ju. Dhe jo vepër, nuk është vepër penale shkrimi drejtëtarëve që mbrojnë UÇK-n. Kur në fletën e arrestit thuhet shprehmish kështu, ky ka bërë dhe bën propagandë për mbrojtjen e UÇK-s dhe u bën thirrje të tjerëve për të mbrojtur UÇK-n. Domethënë se kjo gjykata speciale është ngritur kundër shtetit të Kosovës. Kolonel, unë doja t'ju bëja një pyetje në fakt që edhe shumë prej qytetarëve më kanë pyetur ose më kanë në bisedat që janë bërë shpesh mbi çështjen e dritanit. Çfarë mesazhe duan të japin me arrestimin e dritanit, sepse është e pa kuptim që një njeri apo familja juaj që ka dhënë gjithçka, sepse ju nuk e keni ditur që do shkoni në luftë dhe mund të ktheheshit prapë gjallë. Ke marrë dhe djalin, sakrificë shumë e madhe për vendin. Çfarë mesazhi duan të japin? A do duan apo përçojnë mesazhin që nëse ndodh përsëri një incident i tillë në Kosovë, t'ju japin një mesazh shqiptarëve që ju s'keni punë që të merrni pjesë më në luftë këtu në Kosovë? Jam plotësisht dakord me ju. Ky është qëllimi. Po jo vetëm për shqiptarët e Republikës së Shqipërisë. Është mesazh për të gjithë shqiptarët e trojeve shqiptare në Ballkan. Jo. Dhe kjo kësaj strategjie i ka ardhur në ndihmë Parlamenti i Kosovës, i cili miratoi këtë gjykatë speciale kundër UÇK-s. Sepse, e thot dhe në shkrim dritani, që në gjykatë duhet vi dhe pala agresore. Jo vetëm pala pse ju kundërshtoj agresorin. Dhe cili është krimi kësaj pale? E para. Kjo është dhe më bën përshtypje një gjë. Që të gjithë këta deputet që miratuan këtë gjykatë speciale dhe tani janë penduar, po asnjë s'ka dalë që të bëjë autokritikë dhe thotë popullit më fal. Asnjë nga këta nuk ka dalë sot të dëshmoj të dalë në mbrojtje të parit shqiptar të Republikës së Shqipërisë që arreston me kërkesën e gjykatës dhe prokurorisë speciale. Pak, kolonel,
Ju e thëtë që votoj Parlamenti Kosovës, por tashma ne kemi 4 komandantë në gjukatën e Hagës, cilët po vuajnë të dënime po vend gati 3 vite, nuk e kanë ditur, apo kanë qenë përball presionin ndërkombëtar, apo shpesher dhe strategia e ndërkombëtarve që ne nuk kuptojmë më vetëm kur vjen aty te dera jonë, atyre them o bobo çfarë ndodhi. Si e shikoni këtë gjë? Kjo është ende, kjo pyetje s'ka marrë ende përgjigje. Dhe nuk e di kur do marrë përgjigjen se këtë, nga këta të katër që ka shkuar atje, vetëm Recep Selimi nuk e ka miratuar këtë gjykat. Ata tjerë ta gëzojnë. Recep Selimi i vetëvendosës, por me sa duket vetëvendosja e ka harruar Recep Selimin të paktën. Para se të vinim këtu, një kolegu im më tha që politikanët populist janë mashtrus. Vetëvendosja e kundërshtoi këtë gjykat. Mbi legati ta hithën erë edhe parlamentin. Po e ka harruar fjalën vetëvendosje. Dhe ajo erdhi në pushtet se tha duam të bëjmë vetëvendosje, të vendosim ne. Mirë po, është gjë interesante, e kanë harruar fjalën vetëvendosje. Tani, kryetari kësaj vetëvendosje dhe kryeministri i Kosovës, nuk ka hequr dorë nga vetëvendosja. Ma dje, me sa më kujtohet, në një letër që i dërgoi kryeministit të Shqipërisë Edi Ramës për çështjen e pezullimit, ndënimit të mbledhjes së përbashkët dy qeverive, i thotë ministrave që në situatën e re nuk bëhen ndryshime kufish. Domethënë, kjo ka qenë demagogji. Pra ajo që më tha miku im tashti para se të vija këtu duke pirkave me të, që nga e vërtet. Populistët, janë mashtrus dhe duan të vinë në pushtet. Sepse, si që thash, ky komandant i batalionit autonom të shtabit përgjithshëm, hodhi në gjyq prokurorin që desh të thërisë, hajde në dëshmo ti se ndua unë, nuk merret shembull tashti nga qeveria Kosovës. Pse e them këto? Ministrisë të drejtësisë në Shqipëri, i vjen një kërkes nga një prokuror për të arrestuar drejtangojë. Sepse ka bërë, u bënë thirje të gjithë luftëtarve të mërojnë UÇK-n. Mirë po, në marveshjen e ekstradimit që është vendosur me disë Shqipërisë dhe Kosovës, në vitin 2013, por dhe në kodin e procedurës penale, theksohet që kërkesat tila me disë shteteve bënë me disë ministrive homologe. Do të bëjë ministria drejtësisë dërguar e Kosovës, ministrisë drejtësisë Shqipërisë. Tani, kjo Ministri e Drejtësisë e Kosovës, e lem këtë të Shqipërisë, qeveria e Kosovës, pse nuk e hedh në gjyq siç e hodhi ai Mahir Hasani, prokurorin speciale të gjykatës speciale, që ajo nuk e ka këtë kompetencë që ja dërgoj kërkesë në shtetit tjetër, para arrestimin e qytetarit shtetit tjetër? Kjo do të thotë se Ministria e Drejtësisë e Kosovës dhe Qeveria e Kosovës janë marrë vesh që kjo kërkesë të vinde në Shqipëri dhe të arrestohet ky djalë nga Shqipëria të vejë në gjyqin e Hagës, pse luftojnë Kosovë? Pse luftojnë Kosovë? Pse luftojnë Kosovë dhe pse luftojnë në Preshe? Në një shkrim tjetër të Dritanit, thuhet edhe diçka tjetër, të cilin e ka titulluar Afganistani, Kosova dhe Shqipëria. Këtë shkrim e ka bërë në 2021, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës u tërhoqën nga Afganistani. Dhe shtron pyetjen, po në qoftë se nesër Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosin të largohen nga Kosova, ç'do bëhet me Shqipërinë dhe me Kosovën? Kur Shqipëria nuk ka më as fishek, jo më. Nësë kemi asë gjithë të një. Nuk kemi asë fishek, jo me të kemi topa e tanke e mitraluzë.
Ne s'kemi roba, thua, jo më t'kemi tank, kemi trolloz që edhe shakoma me... Përveç asaja, Kosova dhe Shqipëria pranuan kërkesin që të strehonin të gjithë bashkëpunëtorët afgan që bashkëpunuan me shtetet bashkuara me NATO-n të vinin në Shqipëri që mos të vriteshin nga talibanët. Mrekulli, thot Dridani. Shumë mirë bën. Por pse si kërkuan që ashtu si që armatos ushtria Afganistanit me 261 aviona ushtria Afganistanit me 500 ca transportus blinduar dhe tange, pse si vune këtë kusht në armatos dhe ne, se në qëpë se një ditë ikën Amerika, që do ndodhi? Si që van talibanët dhe i më arrestuan të gjithë këta që këshin bashkëpunuar me NATO-n, do lëshohet Serbia të pushtoj, do të një thot Rusia pushtoj Kosovën, se ata kanë vetëm duart. Dhe këto i thot në shkrim, për këto këtë Dritani arrestuan. Zoti Gojaj, në koherencën e Dritanit, gjithmonë shkrimet kanë qenë duke vënë të parën atë dheun dhe sigurinë e kombit. Në fakt, kjo duket nga gjitha shkrimet që Dritani ka shkruar. Por ajo që unë kam parë të kohë është që në Shqipëri, në Tiranë, janë organizuar protesta për Dritanin. Dërsa në Kosovë nuk kam parë ndonjë protest, nuk kam dëgjuar ndonjë organizatë veteranëve të UÇK-s, sepse atje janë dhe aktive të ketë reaguar për këtë ngjarje. Dhe kjo mua më lë dhe një shiet hidhur, pa më ngrede shumë pikë pyetje që pse nuk ka pasur reagime të tilla në Kosovë. Sepse ne kemi parë që në Tiranë, unë kam qenë dhe vetë prezent në disa protesta që janë bërë për Dritanin, ka qenë shumë laftar bashkombës kosovar që kanë ardhur kanë protestuar. Ata e njohin kontributin e Dritanin, jam mirë njohës, dhe e din vlerat që ka Dritani. Kosovë pse nuk ka ndodhur, sepse ata kanë ardhur nga Kosova dhe kanë protestuar këtu. Ndërkohë në Prishtinë nuk ka ndodhur asnjë protest, dhe në zonat e tjera. Jo, ka ndodhur. Edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, veteranët, kanë protestuar para ambasadës të Shqipërisë. Sepse, mbase dhe për mungesë informacionit tim, por nuk e kam parë mediatike si që ka ndodhur këtu në Tiranë. Po, kini të drejtë. Tani, këtu desha të ashelloj pak. Ata bënë thirje që të protestonin para ambasadës tonë në Prishtinë. Umblodhen vetëm 12 veta. Dhe, çudia është, kryetari i organizatës veteranëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e ndaloj të venin veteranët, duke thënë një shprehje shumë interesante dhe shumë fyese. Çka bërë kemi shumë se ne? E dyta, nuk ka bërë kërkesë që të jetë antari i organizatës veteranëve. Dhe janë po këta veteranë të cilët, kur miratua kjo gjykatë speciale nuk reaguan, po ishin dakord me parlamentin. Kanë qenë dakord me pushtetin, base. Po, kanë qenë dakord me pushtetin. Pra, haruan përse luftuan. Por, të më një gjë, që Dritani dhe të gjithë ne që kemi qenë në luftë nga Shqipëria, njifemi nga gjithë populli Kosovës. Më duke se ua kam thënë juve atë dëku në një vend, në një intervjis që unë dhe një 4 vjetë me familje në Kosovë. Dhe kur dilja me familjen për të pushuar të përpirë një kafe në qytetë në Prishtinë, nuk në kalen në asë një rast që në të pagu, në vindë e kamarirë në thoshtë që kafe është të paguar. Pra, kjo më bëmë përshqipje, populli, është me ushtrinë shqiptare të Kosovës. Organizata veteranëve, ose më saktë, kryesia organizatës veteranëve, është kundër ushtrinë shqiptare të Kosovës. Kjo është një paradoks. Po kemi dhe në Shqipëri. Më thonë, pëse s'vin veteranët në Shqipëria? Dhe më thonë shumë shokë. Dhe unë në thonë, cilët veteranë? Ata që kjenë nga Shqipëria, në luftë Kosovë, kanë ardhë gjithë protestë. Këta në veteranë. Këta që thonë, jemi veteranët e luftës në nësërën shqiptare, se veteranë. Këta janë fëmi, një për stërnbesa, edhe stërni për të veteranëve, po këta se veteranë. Dhe qëtia është, kënjënën kryetare e
organizatës veteran të luftës nacional shqiptare në Shqipëri, më tha, ne do të njohim veteran ti në qofë se do bësh kërkes lutje që të pranojmë. Dhe unë i thash, po, këtë drejt, unë jam veteran, ju e një pasarës veteranve. Dhe më duhet që unë të zbres të kjojmë pasarës veteran, jo veteran. A e merve që paradoxe kemi? Pse ndodhë kjo? Se politika shqiptare gjatë luftës Kosovë ka qenë kundër luftës shqiptare të Kosovës. Dhe këte kanë treguar të gjithë presidentët dhe gjithë kryeministrat e Shqipërisë që kanë qenë gjatë luftës, ministrat e mbrojtjes, edhe pas luftës, edhe deri sot. Nuk ka një fletë mirënjohje për janë rreth 170 veteran nga Shqipëria që luftuan Kosovë. Njëri nuk ishtë të rritur të thuet bravo të qoftë, faleminderit. Por për kundrazi, thonë 1001 fjalë fyese për ne që shkuam luftë Kosovë. Është e njëjta gjë edhe ju që thotë Petro Marko të libri Bisedë me Vetveten, që të gjithë ata që vanë vullnetarë në Spanjë, i quajnë aventurier. Edhe neve na quajnë aventurier. Kjo është falë, kjo e gjithë shka vjen nga politika shqiptare. Jo më kotë, Berisha tha atëhere, UÇK-ja janë grupe rivale për pushtet. Fatos Danua tha, Kosova, kryeqytet ka Beograd. Ilir Meta tha, këta janë enveris të frustruar. Nuk janë rastësi. Presidenti Mejdani tha, të i marim në punë këta, do të lirojmë tjertë në Ushtëria. Gramës Rusë që tha, të i shpërbrejnë ata që i dërguan. Kur ju prish varje në Vërojës, kur erdi partia demokratike në pushtet, dritëra Golli tha, pse habiteni? Skënderbeut, kush e prishë varri? Se e prishën turqit, e prishën në shqiptarët. Kështu nuk është rasi. Është fatkesi e kombit ton që shpesh herë me njerëzit patriot, dhe thoja, apo me njerëzit që kanë dhënë një kontribut, ne nuk i njohim ato merita, sepse duket, Zoti Goxhaj, ne kemi shumë shembuj, kemi Ushtar Kavani, ndritësarën i cili la Anglinë dhe erdhi në front për të luftuar. Kemi një sër figura shtjerë nga Kuksi që kanë dhënë prapë jetën për të luftuar për Kosovën, për shqiptarët e Kosovës. Por duket sikur shpeshherë veprat e këtyre harrohen. Kjo ngre pikpyetjet më dhaja mënyrën se si janë politikat orientuese për të dashur të vend, sepse krijen pikpyetjet mëdhaja në qëndrimet e politikanëve, në qëndrimet që ata mbajnë mbi çështje kombëtare dhe mbi çështje të cilat janë thelbësore për Shqipërinë, sepse ne jemi vendi më shumë i coptuar dhe na kanë marrë me trojet tona janë bërë shtete të tjera kurse ne sa vinë dhe zvoglohemi. Keni të drejtë. Po më bëja për një shembull më të thjeshtë. Politikanët ta nuk dinin që Ismail Kemali kja varosu në Shqipëri. Politikanë tanë, ngritën e thanë, Avnir Usemi ishtë terrorist. Për nda, ta tja eqim busin andeja e tja vëm emrin Sheshi Qamëria. Kështë Tiran. Të gjitha figurat shqiptare që janë vlerësuar kër kanë qenë jashtë Shqipërie. Të gjithë. Ndryshe në Shqipëri ne edhe varrosim heronjt. Rasti Nolit është rasti më konkret. Rasti Fan Nolit që shkruanin The Manchester Guardian, në atë kohë shkruante im Zot Noli në çdo vend të ishte do t'i bën der vendit dhe vetes vet. Dhe ne si kemi bën një monument, për kemi dhën një gjoja monument atje, nuk merret vesh se çfarë është ajo që është bërë. Po ne si kemi një monument, deri vonë si ngritëm një monument themelosit shtetë shqiptarë, Ismail Kemali.
ne të gjitha figurat i groposim. Shtet gjithë popujt i marrin nga Balta ai bëjnë heronj. Neve marrim heronj dhe i kthejmë në Baltë. Si duke duhet kemi në i malkim hynor. Që neve jemi kundra vetvetes. Ja kundra njëri tjetrit. Dhe hapitem duke mangacmuar ndjenjat këta dy muaj, më shkon herë shpesh mendja tek poezia e Naim Frashit para 150 vjetësh, i cili thot, shokë kemi në mes tënë shumë armiqe tradhëtor, o bobo, mos qoftë thënë që të keni gjë në dorë. Do me thënë e pas kemi tradhëtin, e pas kemi në gen. Se si ishte mundur? Mund ma thuash dhe njerë poezin, sepse tregon shumë edhe për aktualitetin e shumë për njerëzve që janë ngritur në politikën shqiptare, që në momentin që kanë pasur gjëra në përduar, kanë treguar fytyrën e vërtet. Tërkohën kanë qenë në një kostum tjetër dhe në momentin sa ju jepet kjo mundësi, shfaqin fytyrën e vërtet edhe shpesher i bëjnë dëme të pari kuperushme këti vendit duke larguar rinin, duke ju mbyllur derën ndryshimit, duke mbyllur derën mundësive të reja për të rinjt dhe që ata të mbretërojnë të qetë. Me këtë pyetje që më bëni dështi, u vërtetua kjo që poezia e Naim Frashit e cili e titulon Tradhëtorët dhe me këta vargje fillon. Shokë kemi në mes tënë, shumë armiqe tradhëtorë, o bobo, mos qoftë e thënë që të keni gjë në dorë. Dhe Naim Frashit ishte hequr sot kjo poezi, nuk është në tekstet e antologjisë shkollore. Është hequr poema e mjerimit. Janë hequr pothuaj të gjitha autorët shqiptar që flasin për nacionalizmin shqiptar. Pra, nuk pas kemi hequr dorë, më në vazhdojnë ajo tradita që thotë të shkreti në Naim Frashit. Në fakt, edhe Ali Aslani dhe djali juaj e ka prekur, çdo thot sot patriot, sot për sot në Shqipëri, një tufa e një tuflot, një njeri pa njeri. Në fakt, kjo të regon dhe edhe mua më dhëmë, juve e keni dhe djalë, po më dhëmë se si mund të lijet dhe në arres, por dhe mos ketë një reagim akoma më të fortë. Për këtë të çështje cilë, sepse është një njeri i cili ka dhe në gjithë shka. Dhe veprat janë ato që flasin më shumë se sa fjalët. Ne mund të flasim gjatë gjithë kohës, por veprat të regojnë qëndrimet dhe karakterin e njeriu. Nuk janë fjalët ato që e të regojnë. Fjalët shpesherë bulohen për mashtrime kur qëllimet janë të ndryshme. Por veprat të regojnë se çfarë karakteri ka ky njeri. Në fakt, unë doja të ndaloja pak dhe të rikthesha dhe njerë pjesës së dy kryeministrave i Shqipërisë dhe i Kosovës, por do doja ta prekja në fakt se do doja dhe një orientim nga jua për një informacion. Do doja ndaloja pak të Albin Kurti. Tashmë Albin Kurti po gjendet dhe me një krizë të madhe dhe luftën e katedera, por më bën përshtypje. Erdhi me vetvendosjen, erdhi me teza nacionaliste, erdhi me deklarata shumë të forta, por sot rasti Dritan Goxhajt nuk e shikoj të ketë një prononcim, të ketë një deklarat, apo dhe pjestar të lëvizjes vetëvendosja të ketë një shëndrimin e tyre për këtë rast. Një nga autorët që ka mbështetur shumë me shkrime vetëvendosjen e Mbdhëu. Pse? Se vetëvendosja, si shë asgjë tjetër, por ishte zbatimi i betimit ushtarak të ushtrisë shqiptare të Kosovës, i cili thotë, do luftojmë deri në bashkimin e Trojës me Shqipërinë, të Kosovës me Shqipërinë. Pra vetëvendosja, mirë dhe, një kohësisht, në Rambouillet u vendosë që 3 vjetë pas mbarimit të luftës të bëhet referendumi për vetëvendosje. Dhe çuditërisht, ata që e nënshkruan këtë marrëveshje në Rambouillet, kur kaluan 3 vjetë, nuk e kërkuan asnjëherë të zbatohet referendumi për vetëvendosjen.
Dhe ne gjithë gëzuam që jena dole një politikan dhe kërkon të djetë në zbatim betimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Fani? Ska problem. Dhe me të ardhën pushtet, u harua fjala vetë vendosi. Pra, është ajo që thamë që ishë në fillim, populizmi është për pushtet, nuk është për idealizm. Se, jo vetëm Albini, po dhe ata para Albinit, Rugova, që që në shkruajte, që me një herë zgjodhën prapë president Hashim Thaçi, bashkë me Ramush Haradini, vetë Hashimi president, vetë Ramushi kryeministër, të gjithë, gjithë antarët e shtabit përgjithshëm, po thuaj se të kjenë gjithë ministra, me përjashtim të shefit të shtabit, që eri ngriti ushtrinë shqiptare nga hiri, kur u shpartalua në ofensiven e ushtrisë sërbe të vitit të verës të vitit 98, pistim zyrapin, dhe atë e hodhe në rrugë, të gjithë të tjere të bënë ministra, dhe asë njeri nga ata nuk kërkohet të zbatohet referendumi i firmosur nga këta përfajsus në Ramuje. Kështu që nuk është i vetëm Albini, janë të gjithë ata, pra ndaj për mua, ata e kanë alal burgun dhe gjyqin, po jo në Hagë. Gjyqi atyre do të bërë, gjyqi hapur në mes Prishtinës, të marë pjesë gjithë populli. Sepse ata traktuan veten, traktuan ushtrinë shqiptare të Kosovës. Pra ndaj u acitova në infrashë. Nuk merët vesh me disneve që sot je dëtarë nëse del të rëtharë. Dhe u vjen kekë shumë vetave që të thuash që Parlament e Kosovës bëri të rëthi. Sepse doli kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës, doli kundër gjakut saj. Këto janë pikpyetje që neve nuk u kthejmë dot përgjigje, si mund të ndodhi një gjë e tillë? Dhe pse shkruan për këto dritangozaj, si gazetar, arrestohet. Dhe këmbullet dhe nga qeveria shqiptare të një ore më parë të vej ati. Zoti Goxhaj, i keni shkruar të kryeministit të vendit Edi Rama për këtë çështje? I kam shkruar jo vetëm Edi Ramës, po edhe presidentit, edhe ministrit të jashtëm, edhe ministrit të mbrojtjes, edhe komitetit shqiptar të Helsinkit, bile atje vajtan komitetin shqiptar të Helsinkit dhe më dolën një jurist dhe një juriste. Dhe më thanë, nuk më erdhin me këto gjëra, po çfarë më erdhin ju? Nuk më bën drejta të njerëzit ju? Pra, në Shqipëri nuk merret vesh, jemi shtet apo jemi anarshi? Keni pasur ndonjë përgjigje nga funksionarët më të lartë të shtetit, nga Edi Rama, nga presidenti, duke qenë se presidenti ka qenë dhe ishu shtarak? Presidenti më priti, u e kam thënë dhe në një intervist. I bëra dhe mesaj, më priti, dhe më tha që unë kam besim dhe drejtësia. Por më tha dhe të vërtetën, po e thomë këtu. Në basë ati si vjen mirë këta të regoj një të vërtetë. Fajnë e ka ministri jonë i drejtësis që i hapi rrugë kësaj këti prokurori. Sepse nuk duhet të pranonde pa i ardhur me në ciklimin e ministrit të drejtësis të Kosovës. Dhe ministrit të drejtësis joni nuk luar mëndë për përkundra zi. Këm gullë akoma që a i të drejtan Goxhaj të ekstradohet. Zoti Goxhaj, unë do duhet ndaloj pak të këshfillimet që pëndodhin verit Kosovës. Ju keni qenë ish ushtara, keni qenë ish pjestari u QK-s. Do doja në fakt si e shikoni gjithë të ngjarje që pëndodhë në verit Kosovës. Disa e quajnë sëmë terrorist, disa e quajnë një operacion të mirëfill të shtetit serb për mos ta lënë veriun të qetë. Nuk diskutohet më për veriun e Kosovës. Ajo ishte një skenar, ose mund të thomi, nuk kemi të bëjmë me grup terrorist. Kemi të bëjmë me një terror shtetëror të Jugoslavis, ose më sakt, të Serbis, kundër Shqipëris. Serbia që në vitin 1878, por në mënyrë veçantë, që ishte në vitin 1910, filloi bëri terror shtetëror kundër Shqiptarve në Kosovë. Dhe vetëm terror shtetëror ka bërë gjithë jetën e saj. Pse? Se vetë vëqishë që tha, kjo është kryengritje. Gjoja,
Gjoja, se donde Albin Kurti t'i largonte sërbet nga Kosova. Por, me këtë rast, unë deshta t'i thoshja kryeministrit Shqipëris, duke patur fatin që është kryetari i këshillit sigurimit të shtetit bashkë të OKB-s, deri në janarin e vitit arshëm. Ashtu si që bëri mbledhjet këshillit sigurimit kundër Rusisë pse pushtoi Ukrainën, të ngrihet për këtë rast, të organizojë mbledhjen në këshillin e sigurimit të thrasit Serbinë për këtë terror shtetëror që bëri, pasi çdo vendosi këshillin e sigurimit, punë e tyre. Por Shqipëria do ta bëjë këtë. Nuk ka rast më të mirë. Qëndrimi i Ramës për Rusinë. Do doja një koment shkurtër dhe të rikthesha përsëri tek pjesa e Kosovës. Nuk dua të komentoj këtë. Por unë i bëj këtë thirrje. Që urgjentisht ai të thrasin në këshillin e sigurimit antarin e OKB-s Serbinë. Dhe njëkohësisht duke të kërkoj edhe ndryshimin e ligjit që po bën genocid Serbia kundër shqiptarëve në që ne i thomi luginë e Preshevës, por de facto është Kosova lindore. Ku ai ka nxjerrë një ligj Serbia që të gjithë ata shqiptar nga Kosova lindore, që largohen më tepër se 3 muaj e një ditë nga vendlindja, u hiqet pasaportëzimi si shtetas të Serbisë. Dhe Shqipëria hesht. Edhe pse kemi në nenin 8 kushtetutës, që ne mbrojmë të drejtat e shqiptarëve kudo që janë. Dhe këtë nuk e bën. Kemi rastin më të mirë që dhe këtë ta bëjmë në Këshillin e Sigurimit. Nuk e bën Shqipëria. Këto veprime duhet bëjë shteti shqiptar. Debate midis dy kryeministrave dhe mos vallë edhe pozicioni që mban Albin Kurti, po i kthejmë prap, është për të ftohur marrëdhëniet ose simpatinë midis pjesës shqiptare të në Republikën e Shqipërisë dhe shqiptarëve në Kosovë. Që nëse në qofë se bëhet ai referendum, që është kërkohet me të madhe, që e thoshtë edhe vetë vendosja, e ka dhe emrin vetë vendosje, të mos votohet më për bashkimin e Shqipërisë me Kosovë. Ky është qëllim strategjik. Në qofë se kuptojnë, Albin Kurti dhe Dirama është fajtyre. Por në vend që të... Pse, kush e pengon Shqipërinë dhe Kosovën t'i heqin doganat? Kush e pengon? Kush e pengon parlamentin shqiptar dhe parlamentin e Kosovës brenda një dite të mblidhen dhe të heqim doganat? As kush nuk do të thotë plaç me gojë. Pse si tha dy Gjermanive dikush, pse s'u ngrit bota kundër bashkimit dy Gjermanive, u prish muri i Berlinit edhe menjëherë u bashkuan? S'pati asnjë reagim. Pse mos bëhet dy Shqipërit këto të bashkojnë? Kishi pengon. A ta thomon. Në monizm kemi pas një thënje, një si shprehje popullore. Më mirë kryetar në fshat se sa qytetar i thjesht në qytet. Edhe këta duan të jenë kryetarë e kryeministra në parcelën shqiptare. Pra jemi në kohën e principatave shqiptare, jemi kthyer në kohën e principatave shqiptare në mentalitet. Secili të jetë pasha në fshatin e tij. Prandaj nuk marrin këto vendime, këto hapa. Pse ndodh kjo? Dhe ose më saktë, si ishte para prirë kësaj pune? Duke ndryshuar ligjin e zgjedhjeve në vitin 2008, midis Edi Ramës dhe Sali Berishës. Po, marrëveshja e 2008-s. E cila vendosën që deputetët mos i zgjedhë i populli, po të zgjedhë i kryetari partisë. Prandaj hoqi ligji i zgjedhjeve majoritare. Prandaj theksuar që deputeti të numërojë votat vetëm në fshatin e tij, jo në gjithë Shqipërinë. Mos ta propozoj, mos ta votoj populli, po ta votoj partia. Ta zgjedh partia. Pra, parlamenti i Shqipërisë dalin me deklarata që partia është më e rëndësishme se Shqipëria. Po, jo, s'ka, nuk ka atë jo, është partia. Jo, në këtë deklaratë dalin pastaj. Pra, ata atë dhe deputetët e Shqipërisë sot atë dhe kanë parti, nuk kanë Shqipëri. Koltuku është merë, për ta e më e rëndësishme se Shqipëria. Dhe kjo do të qoj në katastrofë. Pse e them këtë katastrofë? Nuk alarmohet, nuk prekupohet fare politika në Shqipëri. Mua më bëm për shtypje, më ka dhuruar vetë, ish ministri jashtë në Shqipërisë, Pascal Milo më ka dhuruar librin e tia
Dodhë që ndonjëherë kur jemi live, kështu që vazhdojmë, nuk ka problem. Një ditar, ditari i ministrit i jashtë. Do me lejosht se kam librin me vetë të citoj? Mund të citosh në librin, po për arsye të kamerave, do më dhe sepse nuk mundet, mund të citosh vetë vetiu, sepse nuk mund të levizohet për arsye të kamerave, dhe më kjo është e gjitha. A i thot, e kam librin, a i thot, në 9 nëndorë të vitit 1999, që i thonë gati 5 muaj mbas marimit luftës Kosovë, 6 muaj, më merë telefon ambasadori i mbretërisë të bashkuar anglisë. Dhe kërkon një takim në zyrë. E prita. Dhe me disë të tjerave më thotë, është kohë të fundit të bërë një mbledhje në Evropë, ku ka qenë edhe ministri jashtë me tyre, ata thonë sekretari për martën me jashtë. Dhe është vendosur që të kryet Kosova e madhë, e cila të zbresi deri të marrë dhe gjysmën e Shqipërisë, dhe të një pjesë të Maqedonisë. Dhe kjo i thotë, ja Allah e kafenesh. Po mirë, ati si a tha njeri një qytetar në kafene, ja tha përfaqësuesi i Anglisë në Shqipëri. Si se reagon fare kjo Shqipëri? Nuk e shqetëson? Do me thënë, marrëvesh traktati i fshehtë i Londrës, është akoma mbi tavolinë. Edhe politika shqiptare nuk shqetësohet fare. Në fakt, do doja përsëri të kthesha tek ngjarjet e Kosovës. Do rikthesha në atë pjesë sepse po shikoj, zoti Goxhaj, që në 2011 humbi jetën Enver Zyberi në veri të Kosovës. Dhe më pas në këtë sulëm që bën grupet paramilitare serbe, humbi jetën përsëri një efektiv i forcave të policisë Kosovës dhe një tjetër u plagos. Në anën tjetër, Rado Qici, që ka marrë përgjësinë e këtij sulmit, endet i lirë në Serbi. Por, ngrihem pikpyetje në fakt, sepse Rado Qici nuk është një njeri do si do. Për vetëm në arsye që para disa muajsh dolën përgjime që ai fliste me pjesëtarët vetëvendosjes dhe fliste me figura të politikës Kosovë. A do duhet ketë një qasje ndryshe ndaj këtyre figurave dhe ndaj këtyre, do thotë, sepse ai ishte nën kryetari listës Spërska? Po. A do duhet ketë një qasje ndryshe ndaj këtyre figurave, sepse aktualisht panorama është që lista Spërska me nën kryetar Rado Qicin duke të hapur që punon vetëm për qëllimet serbe. Ju si e shikoni, çfarë qëndrimi do duhet mbaj nga sot e tutje dhe qeveria e Kosovës dhe më pas të flasim dhe pak për pjesën se si Serbia nuk do të njohë fare realitetin që po ndodh në Kosovë apo realitetin që i thonë dhe ndërkombëtarët, por vazhdon vetëm me ato lojrat e veta për ta shtrëmtuar të vërtetën, për të shtrëmtuar historinë. Unë me sa kam ndikur lajmet, Kosova ka kërkuar që Serbia ta ekstradoj në kryetarin e Lëvizjes Sërbe, e Listës Sërbe. Dhe Miloševiqi i hoqi dhe pasaport, ky Vučići i hoqi dhe pasaportën që mos kthehet Kosovaj. Çdo thot kjo. Serbi nuk e dorëzon Serbin dhe Shqiptarët. Shqiptarët e dorëzojnë Shqiptarin dhe Serbin. Kish ndryshimi më i madh midis neve dhe Serbi. Bën të pamundur drejtësia në Shqipëri ta çoj këtë shqiptar, ta gjykojnë gjykatësit dhe përgjorët e huaj pro-sërb, dhe ai, atë që thotë tërë krenari, e organizova unë këtë masakër, këtë ngjarje, edhe nuk e dorëzon. Pse? Se të sërbi e mbron sërbi, shqiptari se mbron shqiptari. Jo më kotë, Konica thotë, e keqja Shqipërisë vjen gjithmonë nga shqiptarë, ja këta jemi ne. Kjo është drejtësia në Shqipëri. Bën të pamundur si e si t'i adurzoj sërbet këtë veteran, këtë vullnatar që vajti luftoj për tërët shqiptare. E thamë dhe pak më përpara. Nuk la njohin asë për veteran. Jo më, për anda e thonë, të malkuarit, të venin, të dënojnë gjithë me burë kësa e luftuan për bashkim në tërëve shqiptare. Nuk duan politikanët shqiptare që tërët shqiptare të bashkojnë. Ka dëgjuar në politikanët të ngrit në gjithë tërët shqiptare, në Maltëzi, në Kosovë,
në Maqedoni dhe këtu që të bashkojemi? Asim politikan se thotë këtë. Kurse ai sërbi, nuk e dorëzojnë në sërbën të shqiptarët të dërnojnë edhe. Kjo fletë shumë. Kjo fletë shumë fakt. Qëndrimet e Vučićit që nuk kërkon ta njohë këtë realitet, sepse ai mundohet dhe i shpalli dëshmor në këta katër që u vranë, kërkon sikur të imponoj një realitet tjetër për te jasaj që ne shikojmë apo kërkon ta shtërëmtoj të vërtetën. Vučići u bërë dhe një fjeri, jo fjeri tjetër, po indirekt u tha, e, Kosova është pjesë e Serbisë, se tha, unë majta ditë zi edhe për atë që u vranë Kosovë, se e shtetas i Serbisë. E këta heshtë, atë në Kosovë. Pse, se thaj, ne të gjithë si kur të vritemi, dhe Kosovë nuk e njojmë si shtetë pavarë. Kurse këta tanët, dhe një, i pari shqiptarë që arrestohet, pse luftoj atje, nesër do marrë dhe mua, për këtë intervjis që japun me juve, ka rezik që edhe unë nesër të akuzojmë për bëjthirje për bashkimin kombëtar, dhe të më tharasin edhe mua, të më arrestojnë dhe mua, jo të më arrestojnë, të më rëmbejnë, si që deshën të rëmbejnë një dritani. Erdhen të rëmbenin dhe avionin që gati në rinas të amenin dhe qënë direkt në Hagë. Ndërko që neve s'kemi marveshje ekstradimi midis Hagës dhe Shqipëris. Por në më duket se nuk ka asë marveshje ekstradimi midis Kosovës dhe Hagës. Dhe thonë të shi, tani e ndryshuan e thanë ta ekstradojmë në Kosovë. Dritani. Po mirë, kjo qeveria Kosovës, kush ma garanton jetën e djalit mua? Pse mos të themi që duhet këtë një skenar këtu? Që ta ekstradojnë Kosovë? Të gjenë një skenar të tilë që aji të elemrode fizikisht dhe të bëhet një propagandë të tilë që mos bashkohet kur më Shqipëria me Kosovë. Pse mos të nashkojnë mëndje dhe këtu? Se qështë kjo këmgulli e drejtësisë shqiptare me shdo kush në kundështime në kushtetutën, si që thash, në kushtetutën me legislacionin shqiptarë, ndërko që gjukata speciale i ka i reduksion në saj vetëm për njarit e vitit nga janar 98, dhjetor 2000, për gjitha njarit i ka ndodhë në Kosovë. Dhe të angozhaj, arestojt dhe të gjukojt për shkrimi që ka bërë në Shqipëri, për në mbrojtje dhe hapur fare, sepse mbrojnë në shëkën. Pra ndaj më shkon mëndja mund tjetë në një skenari thilë. E kuptoj një... E kuptoj dhe pjesën tuaj si prind, e kuptoj dhe pjesën e eksperiencës ushtarake dhe me ato që farë ju jeni përballur dhe keni parë me si tuaj. Do doja t'ju bëja përsëri një pyetje për veriun e Kosovës. Mendoni që Serbia, edhe pas deklaratave të Vučićit, ta vazhdoj përsëri këtë operacion, sepse para disa ditësh vendosi trupa në kufirin me verin e Kosovës. E thasht në një televizor para disa ditësh që këtu nuk kemi të bëjmë me grup terroristë. Nuk kemi të bëjmë se duan të shkëpusin veriun. Veriun këta do të marrin në përmjet asociacionit. Por, para disa viteve, Parlamenti Kosovës ka njohur edhe 11 komunat të tjera sërbe në Kosovë. Që një pjesë, vetëm 5 prej tyre janë që predominon komuniteti sërb me komuniteti shqiptar. Të tjerat janë shumicë shqiptare. Dhe kjo njare që ndodhin veri është për të ndarë Kosovën që të mere dhe këto 11 komunat, jo për të marë vetëm veri unë. Cili është qëllimi? A e kini dëgjuar juve që të gjithë sërbët, të gjithë politikanët sërbë, dhe në mirë veçant Vučići, Ministri jashtëm i Serbis, Ministri mbrojtjes i Serbis, nuk thonë Kosova, po thonë Kosove me tohi. Pse thonë Kosove me tohi? Që ata duan me tohin. Kush është me tohi? Më përpara i thoshin, fillimisht që në vitin 1918, deri në vitin 1921, quaj Kosovë dhe me tohi. Në 74, u quajt Kosovë. Me tohi do të thotë toka e kishës, dhe e cilës kishë, e manastirit dhe qani, me të hikë juan rafqin e duka gjimit dhe, që Serbia të mari që nga i stogu, përjashtuar Drenisën, dhe deri në Gjakovë, përjashtuar Gjakovën,
gjithë rafshin e Dukagjinit, ta marri Sërbi, të dalin kufi me sën me Malinezi, dhe të dalin në det. Pra ndaj i thot ai Kosovë me të hi. Dhe ndaj ndodhi ajo ngjarje, që të merret me të hi, të jetë pjesë e Sërbisë. Dhe me vjen keq që dhe ajo propaganda në Kosovës që e shpëtoi zotësia e qeverisë, ja, s'ke zotësia e qeverisë, që profesionalizmi policisë të Kosovës, e cila nuk hyri në manastirë, se po t'i hyri në manastirë. Se do doja t'ju pyesja, pse u zgjodh manastiri, sepse më dolët vetë tu, po doja t'ju pyesja, pse u zgjodh pikërisht manastiri? Manastiri u zgjodh për të bërë një masakër që dhe të rëndiste njërzimi. Nuk është rasi që në manastir kishin vajt ato ditë dhe pelengrin, si shtonë ata, pelengrin, se kishin marrë malin për Zotin edhe gjenin në manastir. Ja. Që policia shqiptare të binde në kuth dhe të futej manastir, dhe gjithë pelengrinët do t'i vrisin për iftërin dhe murgjit, dhe dhe thoni, i vranë musliman, policia muslimane e Kosovës, pra, që të bëj masakër kundër manastirit, çështje fetare. Që të ngriheshin gjithë lindja, po edhe perëndimi katolik, të ngriheshin e të thoshin që do të zhdukur Kosova si shtet. Sepse po djegin manastirit. Në ndërkohë që Serbia azisoi dhe doji 80 xhami dhe tyrbe të ndryshme muslimane në Kosovë vetëm 3 muajt e fundit të luftës që hyrin ato në luftë. Por policia vajti dhe nuk hyri vetë, po prezent u takua me këforin dhe hyri këfori. Edhe ai këfor i nxori jashtë ata organizatorët e kësaj, do të thënë aktorët e kësaj pune. Dhe po e thash dhe në një intervistë, po e përsëris. NATO ja na shpëtoi se bashkëpunoi me UÇK-n. NATO na shpëtoi tashti nga kjo masakër, që kishë për kjo gratë që kishë përshukuar u Serbia. Pa ndaj thashtë për në këpar, që ne kemi të bëj me terrorizm shtetëror, jo me grup terrorist. Pa ndaj thashtë që Kryeministri i Shqipërisë ka rastin më të mirë që të organizoj një mbledhje të Këshillit Sigurimit për të kërkuar llogari Serbisë si shtetë terrorist. Telefonin... Do thë, zoti Goxhaj, do doja përsëri të ndalojmë këtë pjesë se ju thatë që NATO dhe është e vërtet, sepse dhe kontributi madh dhe natë kohë që ju keni jetuar vetë dhe keni prekur më mirë se çdo njëri tjetër. Në fakt do duhet këtë faktori shqiptar një ofensiv diplomatike për të identifikuar që Serbia është e vetmi shtetë që nuk kërkon stabilitet në Balkan dhe është e vetmi shtetë që do jetë gjatë gjithë kohës, në qofë se nuk i vejen këmët në një këpucë, do jetë aty për të bërë trazira dhe për mështë lënë Kosovë më rratë në asë i moment. Kjo duhet që bërë nga të gjitha që berit. Shqiptare të pas në ndëdhjetës, kur kaluam në sistemi, hoj që më dorë nga sistemi i vjetër monist, nga lufta e ftohtë, mbaroi lufta e ftohtë. Por... Fatkeqësisht është që neve përse e kishtë kryesisht me pyetjen, për ku e kishtë? Pjesën që ato duhet faktori shqiptar të jeti gjithi unison për të identifikuar që Serbia është i vetmi shtetë që nuk kërkon stabilitetin. Po, mos harëm i jetë. Serbët kanë 1500 vjetë që kanë ardhë në Balkanë. Nga Uralit. Dhe këto 1500 vjet, Serbët nuk kanë dashur kur që të bëheshim vëllezër. Por, për ta zhdukur këtë kombë, dhe jo më kotë Kushneri, përfaqësuesi special i organizatës së kombeve të bashkuara në Kosovë, mbas luftës në Kosovë, në vitin e 5, si përfaqësues, fajti që të jepte të raportonte në Këshillin e Sigurimit për gjendje në Kosovë dhe për a është eliminuar për plasja kjo urejtja midis Kosovar, Shqiptarve dhe Sërbe, dhe a i tha një shpreje populore që thuhet në Kosovë. Qa tha?
Atere ke 1400 vjet. Ka 1400 vjet që luftojnë me njëri tjetrin. Dhe thuhet në popullin shqiptar në Kosovë. Por e thonë edhe sërbët në Kosovë. Që të presësh një dorë shqiptari dhe një dorë sërbi. Ti ziesh në të njëjtën tenxhere dhe ujet do bashkohet. E tillë urrejtje ekziston. Dhe politika shqiptare bëhet servile ndaj politikës serbisë. Në anën tjetër, zoti Goxhaj, mua më duket personalisht sikur ajo që ndodhi në veri të Kosovës është një fotografi e masakrës së peshkëpisë, por në atë kohë ne nuk kemi pasur një shtet të fortë që të parandalonte apo dhe vetë ndërkombëtarët në atë kohë nuk e kanë ditur se çfarë rrugë dhe ne kemi qenë të përhumbur. A duket sikur përdoret e njëjta strategji për të marrë copëza tokë Shqipërisë dhe copëza jete, se janë rrënjët tona, janë gjë ku jonë? Nuk flitet për copëza. Këtu kemi një strategji që të mos ketë në Shqipëri. Jo më kotë nxitet si në Kosovë dhe në Shqipëri me politikën që ndiqet të shpopullohet trojet shqiptare. Jo më kotë përmenda ditarin e zotit Pascal Mirë. Pra, u thash, traktati i fshetit i Londës është mbi tavolinën e politikës evropiane. Duhet të zhduket këtë kombë. Sërbët e kanë në strategjinë e tyre, në qertarën e tyre, duhet të eliminojmë shqiptarët. Dhe vazhdojnë me atë strategji, të eliminojnë shqiptarët. Dhe politikanët shqiptarë, me këto politikë i ndjekin, i vinë në ndimë kësaj strategjie sërbe. Strategjie slavë. Se u thash, në qoftë se një ditë të bukur, NATO-ja heqdorë, largohet nga Kosova, do ketë me Shqipëri dhe Kosovë? Nuk do ketë. Se ne s'kemi nëse të mbrojemi. Se atë ditë që mund të largohet, në qoftë se largohet NATO-ja, atë ditë Rusia do e thonë Serbisë, mere Shqipërinë. Dhe ne mëse me klubin e gjyqtarëve do mbrojemi? Po me nga ideja e Greqisë, i lidh feja, ortodoxe. Jo më kotë. Sali Berisha pranoj bashkë me Ramizalin që kryetari i fes ortodoxe në Shqipëri të vjetë janullat ose një grek. E ju përmëndët shumir Fanoli, që me u këthje nga intelektual, nga shkrimtar, nga përkëthysh, u këthje prift vetëm që ta bënde fen ortodoxe shqiptare. Dhe me ta jo më kotë endërozja që ne e shajmë endalë i fenë, që të gjithë në shqiptarët të kthehemi në një fe, një popull, një fe, një komb, një shtetë. Dhe ishte momenti që ne të kthehemi një gjithë shqiptarët, kur vendosim e pranuan fenë dhe vendosim pluralizmin, të kthehemi në një fe. Pse Kemal Atatürk i largoi nga Kosova kur u bë president i Turqisë të gjitha fetet e tjera dhe ajo vetëm një fe muslimane sunite, se kopjoj Evropën. Një komp, një fe, një shtet. Dhe ne tani, e në verin e erin takim, e në kryu kushtet për të realizohin një të tjilë. Po neve tani, e shajme e në verin se ndaroj fen. Jo, nuk e ndaroj fen për qëllimet të tjera. E ndaroj për këtë kryuar këtë situatë. Pra të vinde e momente që kjo, se aje e në verin zdovron dhe të rjetën. Zoti Goxhaj, do të atë ju beja dhe një pyetjet fundit, e cila lidhet me ngjarjet që ndodhi në Shqipëri dhe me çështjen e Fredi Belerit. Është ngritur një tymnaje e madhe mediatike mbi një person i cili në fakt ka një të shkuar të erë. Do doja ta komentonit e këtë pjesë, nëse ju do të dëshironit. Faleminderit që ma bëtë këtë pyetje. Dhe këtë pyetje unë ja bëj shpesh herë vetes. Si është e mundur që një shqiptar i cili bërtet me të madhe, unë nuk jam me shqiptar, po jam grek. Dhe dua që të bëjmë kryetari komunës i bashkisë të Himarës, që t'ja bashkoj Greqisë. Dhe në mbrojtje të këtia, del dhe shteti shqiptar, ose qeveria shqiptare dhe qeveria greke. Kurse për Dritani, që vajti luftoj për bashkimin e trove, dalin kundra edhe shteti shqiptar, edhe shteti Kosovës. Gjipri, jaj, t'japim përgjigje kësaj njarje
që ndodhin aktualisht janë në të njëjtin moment. Bëni sa i ven edhe janë ullatu si i vajti dhe i tha bravo të qoftë. Vazhdo të kërkon aneksimin e Himarës në Greqi, i vajtin në Qeli. Kurse gjykata shqiptare nuk më lejon mua baban të veten të marr pjesë në gjyq. Kur nuk e le, kur vet kodi penal dhe kodi procesus penal thuhet që gjyqi me dyert të mbyllura bëhet vetëm kur është për punë fëmijësh, për ekstradim fëmijësh. Në çdo rast tjetër s'ka pse bëhet me dyert të mbyllura, mos lejohet prindit të marr pjesë. Kurse për janullat për këtë Belerin, se Beleri ishte me origjin nga Kurulesh. Nga progonati e tij. Nga progonati. Si që ka qenë para arsi tia, Spiro Milo, kënga popullore në labe thot, Spiro Milo, progonati, shiku të që i nati. I u dhe që i nati dhe jo. Si shpalli Republikën, krajinë autonome greke të Greqis, për e shpalli Himarë. Edhe këta të punë bë, e se në gjurëmët e Spiro Milos, të parë. Dhe heshtë Shqipëria. Bilene do t'i ngërë, kemi vendos t'i bëjmë monument edhe kryeministrit Greqisë. I cili ishtë i pari kryeministër që tha atere, kur ne mbritëm 3 milion banor, tha më 30 milion nuk janë bërë Shqiptarët, vetëm labri muskën. Himar është labri. Dikur gjithë labria ka pas emrin në Himar. Pse i tërëm ka i shumë labria? Sepse shkundështari kryesor kundë Greqisë. Ajo e ka përballuar të gjitha luftrat që ka bërë Greqia për të pushtuar Shqipërinë. Bile në vit në Greku i parë, i vitit 1914, që harriti nëpërmjet Spiro Milove të futë edhe në Kurvelesh dhe e përzuri një pjesë të Labërisë dhe vati në Vlorë. Dhe populli këtë histori e ka vënë në varje. Malet me fushat me lule, malet me dëborë. Gratë e Kurveleshit po shkojnë për në Vlorë. Me djepe ngarkuar, me foshkja në dorë. Qaj më Shqipëri, ulëri më e gjorë. Iku labëria, s'ka Shqipëri dikut. Kuptonë apo jo? Pra ndaj e urejnë këtë. Kjo është gjithë qëllimi. Që të marri me çdo kusht Shqipërin. Të marri edhe Serbia, edhe Greqia, dhe gjithë Ballkanin, nesër të marrë Rusia. Zotë Gojaj, do doja që t'jepni dhe një mesazh fundit, që ose keni dëshirë, duke qenë se erdhëm në fund të emisionit. Ti bëj thirrje drejtësisë në Shqipëri. Të ulet me këmbë në tokë dhe të mendojnë si shqiptar. Në qoftë se nuk mendojnë si shqiptar, jam i sigurt që djali im do ekstradohet. Në Holland. Zotë Gojaj, ju falenderoj shumë për të intervjist. Faleminderit dhe juve që më kryat mundësin të flasë dhe të shprejem për djalin tim. Ju falenderoj. Dashur të leshikues, duke ju rikujtuar, bërë një subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peqi, miru pafshim.